Policia vjen në aksionin anti-informalitet duke liruar 1000 metra katror plazhi zaptuar në mënyrë të paligjshme, ndërsa ka proceduar 2 përfaqësues subjektesh dhe ka kallëzuar 3 zyrtarë të tatim taksave. Hapësira e liruar është në qerre dhe spile. Policia ka sekuestruar rreth 200 kompleter, çadra e shezlong të vendosur në mënyrë të paligjshme, ndërsa janë proceduar 2 pronarë të bizneseve të kapur me shkelje për veprat penale, fshehje të ardhurave, mospagimi taksave dhe tatimeve dhe pushtimi tokës. Gjithashtu policia e Kavajës ka kallëzuar në prokurori për veprën penale shpërdorimi detyrës 3 zyrtarë të bashkisë Kavaj, të cilët nuk kanë kryer detyrën, duke lejuar që këto biznese dhe të tjera të proceduara më parë nga policia të ushtronin aktivitet në mënyrë të kundërligjshme. Operacioni është në vijim në të gjithë vijën bregdetare, ndërsa deri më tani janë liruar mijëra metra katror hapësira publike nga veriu në jug. Ashtu siç ka paralajmëruar kryeministri Rama, në shtator qeveria do të depozitojë në kuvend një ligj që i kalon administrimin e plazheve qeverisë dhe jo më pushtetit lokal. Kreu i qeverisë është prehur se përzaptuesit e plazheve do të ketë masa të rrepta në ligjin e ri që shkojnë deri në heqelirie.